Edirama do të rris çmimin e energjisë për familjet dhe bizneset e vogla. Do të rris edhe pse këto muaj ishte përbetuar për të kundërtën. Kështu, nga tetori e tutje, familjet shqiptare do të paguajnë shumë më tepër për të siguruar ngrohjen e domosdoshme në muajt e ftohtë të vitit, ndërsa bizneset e vogla për të siguruar aktivitetin e tyre të përditshëm. Edirama ka muaj që zotohet se çmimi i energjisë për familjarët dhe biznesin e vogël nuk do të preket, por sipas zakonit po bën eksaktësisht të kundërtën. Sipas Ramës, ata që konsumojnë mbi një sasi të caktuar energjie do ta paguajnë me çmimin e tregut, praktikisht deri në 10 herë më shtrenjt, duke vendosur një fash konsumi të njëjtën fash të cilën ai vetë hoqi në vitin 2014. Për kujtes, qeveria e Partisë Demokratike aplikonte një fash prej 300 kWh në muaj për të mbrojtur familjet e varfra që konsumonin pak energji. Edirama e hoqi këtë fash duke rritur ndjeshën çmimin për afro 75% të konsumatorëve familjarë. Praktikisht u goditën familjet me të ardhurat të ulta dhe mesatare, ndërsa ato që shpenzonin më shumë të pasurit u favorizuan me çmim më të ulët. 8 vite më vonë po bën të kundërtën. Ata që kanë më shumë të paguajnë më shumë, thot ai. Por në fakt të gjithë do të paguajnë, pa asnjë përjashtim. Fasha që do të vendoset në emër të kursimit është fasha e shkatrimit dhe jo e kursimit. Ajo që është spektakolare në kuptimin e keq të fjalës, është se Rama e quan mbrojtje të konsumatorit, sikur e hiqte atë në 2014-ën, ashtu dhe tani që po e vendos fashën. Është e pamundur që për dy gjëra të kundërta të kesh të drejtë të dyja herët. E vërteta është e thjeshtë. Gënjen në dyja rastet. Vetëm në një gjë Rama nuk gënjen, kur thot se situata në sektorin energjetik është katastrofike. Në fakt ashtu është, më e rënda në 30 vitet e fundit. Kriza ka nxjerrë zbuluar gjithë propagandën shumëvjeçare të qeverisë mbi suksesin e reformës energjetike. Ishin dhe janë të gjitha pallavra. Pavarësisht se çfarë deklaron Rama sot dhe se si e justifikon këtë vendim, nga tetori të gjithë do të paguajmë shumë më shtrenjt, direkt apo indirekt. Çmimet e ushqimeve bazë që janë rritur me 20% prej këtij vendimi do të shtrenjtohen më tej. Shqiptarët duhet të përgatiten për një dimër shumë të vështirë, jo për shkak të botës, po për shkak të Ramës. Me një kryeministër amator dhe rrenacak profesionist, Shqipëria është dhe do të mbetet në rrezik. Faleminderit.